Dhe për të folur pikërisht për këtë ngjarje të rëndë dhe për hetimet që aktualisht po zhvillohen në Prishtinë, por njëkohësisht edhe për ngritjen e task force-s të urdhëruar nga ministri i Brendshëm, do të zhvillojë një bisedë me gazetarin e Klan Kosovës, Enis Reçiqa. Enis, përshëndes, faleminderit që jemi me mua në Report Televizion. Përshëndetje edhe për ju, faleminderit për mundësinë. Si do ta përshkruaje sot situatën në Prishtinë pas ngjarjes së mbrëmshme? Le të themi që është një ngjarje që ka tronditur jo pak një përplasje e dy grupeve rivale në një ambient publik në ato orë natës ku të rrezikuar kanë qenë edhe qytetarë të tjerë të pafajshëm. Sa kujtoj unë është rasti më i madh, me thënë ashtu më i përfshim në numër në një rast të tillë incidente në një kafene të qytetit ku do qoftë në Kosovë. Pra është rasti ku ka pasur më së shumti të plagosur, lënduar në këtë rast. Ishim pra 21 persona. Kjo ka bërë që të shtohet një lloj pasigurie për të gjithë ata që dëshirojnë të frekuentojnë lokalet e natës. Paktën kështu ka reagime të shumta në rrjetet sociale nga prindrit, nga të rinjët, nga vajzat e reja, se sa kanë siguri që të dalin ata në kafene gjatë mbrëmjeve. E kjo pra është komenti i parë që mund të themi që e ka rritur një dozë të pasigurisë për t'i frekuentuar lokalet e mbrëmjes apo qoftë të dilet në qytet në çfarëdo lloj orari. Meqense në kaq lehtas është mbajtur, janë poseduar pra këto armë dhe është hedhur, kanë hedhur plumba kaq lehtë dhe pa pasur asnjë lloj pengese. Kjo sigurisht e shton pasigurinë për të frekuentuar lokalet e mbrëmjes. Ajo që bën përshtypje është pa dyshim ngritja e grupit të task force-s që do të bëjë hetimet për këtë çështje. Do të jetë një grup i posaçëm, si do të vijojnë hetimet? Po, Ministria e Brendshme, pra vetë ministri që ka sfeshla, ka treguar dhe njoftuar se do ta tentoj ta bëj një task force për ta bërë hetimin për këtë rast dhe rastet të tjera. Pra, mos të harojmë që gjatë mbrëmjes së djeshme, në Gjilan dhe në Pejnë ndodhen edhe disa rrahje masive, pra të rinjve gjatë frekuentimit të kafeve të mbrëmjes. Pra, kishte tre raste në Kosovë, brenda një nate, që paten rrahje masive, ndonëse në rastet në Gjilan dhe në Pejnë nuk ka pasur plagosje, por vetëm të lënduar, këtë rast fatkeqësisht humbi jetën një për cilin shprehim edhe ne ngushëllime për këtë raste që s'dojmë që të përsëriten asnjëherë më. Por këtë task force, këtë grup i policisë, sipas ministrit Feshta duhet të zbardhë gjithçka siç ka ndodhur në këtë rast dhe raste të tjera. Ka ndonjë pistë kryesore ku po hetohet pra konflikti mes këtyre grupeve rivale? Jo, nuk është bërë ditur ende se ku o pista dhe cili është shkaktarit prej qka pse ndodhi krejt kjo të lëvi. Tërko që në anën tjetër është kryetari i kryeqytetit, pra kryetari i Prishtinës, Përparim Rama, i cili ka mbajtur një mbledhje urgjente me stafin relativ të cilët mund të kenë ndikim në këtë situatë të sigurisë të kryeqytetit, ata kanë dalë me një qëndrim që të formohet sa më shpejt policia e kryeqytetit, pra policia e Prishtinës. Meqense në ligjin e vitit 2018, kur është miratuar ligji për kryeqytetin, për Prishtinën, jepet mundësia që të formohet një polici për kryeqytetin, por që ende nuk është bërë diçka e tillë kësaj për ta bërë një polici të Prishtinës. Një kërkesë të ngjashme ka dhe kryetari i Aleancës për Ndërmarrjen e Kosovës, Ramush Haradinaj, i cili edhe ai ka thënë që të zbatohet ligji dhe të bëhet një polici për kryeqytetin që të paktën të kenë më shumë lëvizje ose frekuentim edhe vetë forcat policore në për qytet, pra të kenë më shumë vëmendje ka qyteti. Por se kjo ende nuk është zbatuar, pavarësisht ligji ka hyrë në foqi në vitin 2018. Pra, në anën tjetër edhe prokuroria ka dalë me një qëndrim, pak a shumë atë që e tha edhe kronika në para nesh që është situata e ngjashme dhe prokuroria janë duke vazhduar hetimet, por që asë prokuroria nuk kanë dhënë ndonjë qëndrim se pse ka ndodhur krejt kjo të lëvi, pse ka ndodhur krejt kjo përplasje. Po të diskutohet në përmedia që kanë qenë dy grupe, me pas po të diskutohet në përmedia dhe nga qarqe të ndryshme se kafet e tila, si kur rasti i kësaj kafenes ku ka ndodhur incidenti, bëjnë një lloj qasje diskriminuese ndaj dikujt që të lejohet hyrja apo të mos lejohet hyrja. Pra, paraqiten si kur janë të rezervuara gjitha ulset apo nuk janë të rezervuara. Dhe me këtë qasje, vetë gastronomet mund të sillen edhe një lloj
kundështie nga palët të cilët dëshirojnë të futen brenda të krye kafeneve. Por megjithatë këtu janë vetëm diskutime apo spekulime të opinionit, por se e vërteta ende nuk është zbardhur dhe nuk pëdjet ende nga institucionet sigurisë ku është pista apo ku është shkaku i krejt këti incidenti. Ndërkohë, çfarë ka ndodhur me lokalin e natës? Nga disa informacione që kam parë edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, thuhet që është mbyllur. Ende nuk kam dhënë një informacion zyrtar se çka ka ndodhur, a është mbyllur, por sigurisht mund të jetë mbyllur gjatë ditës sepse policia është duke i vazhduar hetimet. Dhe në momentin që ata vazhdojnë hetimet, atëherë duhet i bëjnë hetimet në lokalin ku është ka ndodhur përplasja e dy grupacioneve, andaj ata pistë të vetme kanë atë lokal sepse brenda hapësirave të lokalit ka ndodhur përplasja, përleshja dhe kanë gjuajtur me armë, pra janë 7 persona sa e pash që kanë marrë plak nga armët. Ndërkaq të tjerët nga krejt këtë grup, të cilat 14 prej tyre kanë qenë femra, të cilat kanë qenë të pranishme në lokal, ato kanë marrë lëndime kryesisht nga plagët e gjamave apo të tavolinave apo kudo tjetër, meqense është bërë një llog apo një tollovi brenda përleshjes. Mirë, le të shpresojmë që hetimet do të zbardhin gjithçka dhe do t'ju jepet ndëshkimi merituar përgjegjësve për këtë ngjarje. Doja të pyesja në lidhje edhe me atë se çfarë po ndodh me Klan Kosovën, kemi parë protesta pra për çështjen e licencës së televizionit ku ti punon aktualisht. Doja të pyesja si është situata aktualisht, si po veproni me gjykatën dhe a keni pasur gjatë kësaj kohe presion, a keni punuar të lirë? Po, falenderoj shumë për këtë pyetje, edhe për mundësinë dhe për përkrahjen e gjithandaj opinionit publik që kanë bërë ndaj neve si gazetarë, ndaj televizionit ku punoj, meqense jemi aty rreth 220 punëtorë që jemi të angazhuar në televizionin Klan Kosovës. Në fakt, gjatë ditës së enjtë gjykata komerciale, e cila është kryesisht është formuar tash të rishtazi, ka një vit diku 2021-2022, është formuar si gjykatë komerciale, e cila ka për synim lëndët që t'i përshpejtoj sidomos tek bizneset, dhe në këtë rast për rastin e Klan Kosovës, gjatë ditën e së enjte, kjo gjykat ka marrë vendim që televizionit të mos mbyllet, të vazhdoj procesi në të hetohet, por që të mos mbyllet dhe të vazhdohet puna, pasi si pas gjykatës komerciale, Klan Kosovaj ka dokumentet në regull dhe nuk ka ndonjë arsye që të mbyllë televizioni dhe të vazhdoj punën. Pra, ne jemi duke vazhduar punën, pa asnjë telashe aktualisht, por s'kemi pasur as telashe gjatë kësaj punës së fundit, pra një mujore, me thënë ashtu, meqense ne kemi vazhduar gjithmonë të bëjmë punën tonë të përditshme, por se kemi pasur këtë problematikën e çështjes së regjistrimit, vetë se tashti Klan Kosova i ka rregulluar dokumentacionit dhe jemi në rregull, andaj po e vazhdojmë punën si çdo ditë tjetër, edhe po besoj që do të vazhdohet e njëjtë si çdo ditë tjetër duke informuar publikun, meqense Klan Kosova asnjëherë nuk është dyshuar e as nuk është thënë as në këtë rast se ka pasur çasje redaktoriale të gabuar ose linçuese apo çato çop ndaj një grupacioni politik apo ndonjë grupacioni tjetër. Pra çështja e redaksisë së Klan Kosovës kanë qenë në rregull gjatë gjithë kohës prej se ekziston nga viti 2009. Nisë të falenderoj dhe sigurisht keni mbështetjen edhe të kolegëve të Report Televizion në përballjen tuaj për këtë çështje. Faleminderit edhe një herë për intervistën. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për mundësinë dhe për përkrahjen. Mirupafshim.